mandatet nuk janë pak, sidomos kur flasim për një qytet si Rahoveci, që kërkon përkushtim, vizion dhe durim. Smaj Latifi është zëri, prania dhe energjia që ndjek çdo rrugë, projekt e nevojë të qytetarëve. Me rrënjë të forta në tokën e këtij vendi dhe me besimin se ndryshimi vjen përmes punës, ai ka udhëhequr Rahovecin nëpër sfida, duke ndërtuar hapa konkret drejt një të ardhmje më të mirë. Në çdo fshat, në çdo lagje, në çdo familje, emri i tij lidhet me punë, përparim dhe besim të vazhdueshëm. Kryetari aktual i Rahovecit, Smaj Latifi, foli për projektin më të madh ndonjëherë në fushën e urbanizmit në qytet, sheshi qendror. Një vizion që ka tejkaluar kufit lokal, duke tërhequr vëmendjen e 84 studiove të arkitekturës nga 37 shtete të botës. Është projekti më i madh në historinë e urbanizmit në Rahovec, është projekt shumë i kushtueshëm, po mbi të gjitha është një projekt që përmes UN Habitatit janë zhvilluar të gjitha procedurat e dëgjimeve publike edhe është hartu plani për përgatitjen e detyrës projektuese dhe shpalljen e konkursit ndërkombëtar të projektimit. Është interesant që sapo kemi shpallur konkursin ndërkombëtar të projektimit për këtë shesh, kanë konkuruar 84 studio të arkitekturës nga 37 shtete të botës nga 5 kontinente. Dhe ideja më e mirë, projekti ideor më i mirë është shpallur nga studio e arkitekturës së Holandës, një grup i mirë i arkitektëve, që ka vlerësuar juria profesionale dhe natyrisht është bën pastaj projekti kryesor dhe ka filluar ndërtimi i sheshit qendror të qytetit, i cili po vazhdon dhe po shpresojmë se në vitin e ardhshëm do të përfundohet ndoshta ka vjera vitit të ardhshëm. Latifi për ekspoze prodhimi Gazeta Blic tha me bindje të plotë se ky shesh do t'ja ndryshojë imazhin Rahovecit, teksa dha edhe detaje se çka do të ketë brenda tij. Është një projekt, pra sheshi qendror po ja ndryshon pamjen qytetit dhe sigurisht që do të ketë impakt shumë të fuqishëm pozitiv qyteti Rahovecit, komuna jonë, sepse është shesh unik në Republikën e Kosovës dhe sheni është një hark këtu edhe ka brenda sheshit ka bje fjala do të ketë tash pllakat kuarcit me beton, ka oaza për gjelbrim, janë fontanat, pastaj janë oazat për gjelbrim edhe jashtë kësaj unaze. Do të përfshihet kjo pjesë do të ristrukturohet, ka parkingun mbi toksor, ka parkingun tjetër mbi toksor, ka parkingun nën toksor, ka qendrën e objekteve afariste zejtare, e cila do të futet në funksion, ndërsa edhe ky hotel parku është gati dosja për ankondin publik, janë përcaktuar kriteret dhe besoj që do të jetë një hotel në të ardhmen, kuptohet investitori do të jetë privat, ku do të truj karakteristikat e zonës, do të korrespondon me sheshin, pra do të jetë në harmoni me sheshin qendror, do të përdorë materiale nga guri dhe druri dhe sigurisht do të ketë edhe sallat e rekreacionit e plot elemente përcjellëse të cilat do ta bëjnë atraktiv edhe hotelin, kuptohet pas zgjedhjeve se tash ne e kemi të ndaluar shpalljen e ankondit publik për shkak të procesit zgjedhor, pra kjo hapësirë dikun rreth 4 hektare gjysmë do të jetë hapësirë e mbushur me vizitor, jo vetëm nga Rahoveci, jo vetëm nga Republika e Kosovës, por edhe nga të huajt për shkak se vërtet përfundimi i këtij projekti definitivisht do t'ja ndryshoj pamjen qytetit të bukur të Rahovecit. Por padyshim që projekte të tilla kanë edhe sfida. E për këtë Smaj Latifi akuzoi qeverinë Kurti, ku tha se në mënyrë të njëanshme shkëputën memorandumin e arritur me ish qeverinë. Fillimisht ky projekt ka qenë i mbështetur nga Ministria e Planifikimit Hapësinor, Mjedisit dhe Infrastrukturës. Kemi pasur memorandum mirëkuptimi nga ish qeveria, mirë po 5 milion mbështetje financiare, po kur ka qeveria aktuale, që tash aktualisht është qeveria në detyrë, në mënyrë të njëanshme është shkëputur memorandumi dhe ne të gjitha mjetet financiare sigurojmë nga buxheti i komunës.
Kjo ka qenë sfidë e madhe sepse është projekt i kushtueshëm. Po ashtu kemi pas probleme edhe me pronat, sepse 2 nga ato pronat atje, atje edhe kjo ku është kjo objekti këtu, ma ndej kanë qenë nën menaxhimin e Agjencisë së Kosovës për privatizim. Pra kanë shkuar 2 vjet derisa i kemi shpronësuar dhe tash i kemi nën menaxhim pra si prona komunale. Pra ka marrë kohë. Ka pas shumë veprime nën toksore të cilat kanë kriju probleme, vështirësi, po edhe kanë marrë kohë. Po ashtu ka pas edhe sfida buxhetore, po ne i kemi përballuar me sukses dhe po besoj që edhe vonesat nëse kanë ndodhur janë mund të shpjegohen shumë thjesht, po mbi të gjitha është një projekt i cili do t'ja ndryshoj fytyrën këtij qyteti të bukur dhe do të mundsoj të ketë një intensitet të aktiviteteve sepse aty është amfiteatri veror bie fjala. Kjo është shëtitore përkombësor ku do të ketë ndryshim publik, po shëtitore ka edhe poshtë. Po ka edhe hapësira për parkingje nën toksore mbi toksore. Pra, qyteti Rahovesit po hapet, po transformohet, po urbanizohet me shpejtësi edhe po besoj që është njëra nga arsyet që ne kemi të drejtë të krenohemi me këtë projekt edhe të bukur, edhe të madh, edhe të kushtueshëm. Një sfidë tjetër ka qenë edhe bindja që Latifi është dashur t'ja bëjë sportdashësve, se ky shesh nuk i plotson kushtet për të qenë stadium. Normalisht sfidë ka qenë bie fjala dhe se këtu ka qenë stadiumi i futbollit, pra nuk që ka qenë sfidë e lehtë, sepse është dashur të bindën sportdashësit e sportistët që kjo fush nuk i plotson standardet e nevojshme dhe kjo fush duhet hiqet ky stadium, duhet vendoset stadiumi në një vend tjetër dhe ne për këtë qëllim e kemi ndërtuar kompleksin sportiv i cili po shndrohet tashmë në stadium edhe pse ka qenë një kompleks sportiv i kushtuar përsëri me parat komunës tonë edhe tash kemi lidhur një kontratë 3 bie fjala që të ketë edhe ato tribunat, edhe parkingjet dhe nga një kompleks sportiv, nga një fushë sportive po bëhet një stadium i ri me financat tona. Pavarësisht kësaj, kryetari aktual i Rahovecit tha se ky shesh do të jetë një ndër sheshet më të bukura të Republikës së Kosovës. Vullneti tash është i madh dhe ne ata me padurim e presin përfundimin e plot të këtij kompleksi që ka shumë veprime, shumë elemente e objekte përcjellëse të përfundohet sa më shpejt mirë që të shfrytëzohet përfundimisht nga qytetarët e Rahovecit dhe nga ata që vinë ta vizitojnë Rahovezën dhe ta shijojnë, ta përjetojnë një vepër edhe të mirë, edhe funksionale, edhe të bukur që i ngjall e gjallëron qytetin, e dinamizon qytetin dhe jep mundësi vizitorëve dhe gjithë atyre që shfrytëzojnë këtë sheshin qendror që të kalojnë qaste të mira sepse ka shumë gjëra të cilat pritën janë finesa që do të vendosen këtu dhe me përfundimin e projektit sigurisht që kanë me qenë të lumtur, po qytetarët, po edhe ne krenar bashkë me ta sepse do të jetë një nga sheshet më të bukura, më funksionale dhe më atraktive në Republikën e Kosovës. Në Rahovec, stina vjedhjes së rrushit nuk është thjesht një kohë pune, është një festë e traditës dhe cilësisë. Edhe pse viti solli më pak sasi për shkak të ngricave, cilësia e rrushit në Rahovec është më e larta në vite. Smajl Latifi thotë se kjo është garanci për verë cilësore dhe raki të shkëlqyer nga kantinat vendore. Cilësia e rrushit është jashtëzakonisht e mirë në këtë vit. Sasia është pak më vogël për shkak të ngricave dhe të ftohtit të fundmarsit, po fermerët janë të kënaqur për shkak se cilësia është shumë e lartë dhe rrushi Tryezës ka ecë shumë mirë në treg, ndërsa parashihet që të kemi vera cilësore, kulminante dhe raki të mirë të rrushit nga kantinat e shumta të cilat e përpunojnë rrushin këtu në Rahovec. Latifi nuk hezitoi të flasë edhe për qytetarët e Rahovecit, ku i përshkruan si persona që punojnë shumë për të mbajtur familjet e tyre. Rahovec është kryeqendër e bujqësisë, si e sektorit të perimtarisë, po ashtu edhe të vreshtarisë. Pra njerëzit punojnë shumë, janë 3200 fermerë
që aplikojnë për subvencione se pagesat direkte që janë me numër identifikues të fermerit, po ka dhe blegtoria për shembull të ne, ka dhe shumë stalla, pastaj ka bletar, ka qumshtar, pastaj është qendra grumbulluese e qumshtit, është ndër më të mëdha në Kosovë, për shkak se vërtet tu njerëzit punojnë shumë, punojnë me djersën e ballit dhe sigurojnë të ardhura për familjet e tyre, edhe për mirëqenien e familjeve të tyre, sikurse edhe neve si autoritete komunale dhe mu si kryetari i komunës. Ai tha se komuna që udhëheq tash e 3 vite nuk shquhet vetëm për bujqësi. Prodhimet tona shkojnë në skajet më të larta të botës, pra ka dhe eksport të rrushit trezës, ka eksport të rakisë së rrushit, ka eksport të verërave, ka eksport të perimeve që realizohen qoftë përmes qendrës grumbulluese për pemë dhe perime Agrocelina Nxërxë, qoftë përmes qendrave grumbulluese që janë tregtare, qoftë edhe prodhimet që domethënë përpunohen nga perimet, si ajvari, si turshit, shkojnë në skajet më të larta të botës, pra edhe në Evropë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të njohura kooperativa bujqësore Krusha, zonja Farie Hoti, ashtu sikurse verërat e bardha dhe të kuqe, ashtu dhe perimet komuna jonë shquhet për eksport. Për eksport në tregun rajonal edhe major. Pse kemi eksport? Sepse punohet shumë. Po ne jemi po ashtu të shquar edhe për veprimtari tjera. Ne kemi OSA Termosistemin që është fabrikë që prodhon enë për industrinë ushqimore. Enë nga inoksi. Ka programe të ndryshme të avancuara, pastaj frigostari dhe bojnë eksport edhe jashtë Kosovës. Një nga risit do të jetë spërkatja e kulturave bujqësore me dron, një shërbim modern që do të aplikohet për herë të parë në Rahovec, e për këtë Latifi dha detaje më të thelluara. Padyshim ne do ta fitojmë mandatin e ri 4 vjeçar për shkak të punëve të shumta të cilat i kemi bërë si një infrastrukturë publike, ne ishim në shesh, janë duke shkuar drejt përfundimit punimeve. Pastaj kemi realizuar vepra në infrastrukturë rrugore, në ndryshim publik, e kemi digitalizuar rrjetin e ndryshimit publik. Pastaj kemi bërë ndërtim të rrugëve, të rrugicave, trotuareve, janë 10 kilometra, e kemi mbështetur shumë bujqësinë si sektor me prioritet lartë, ndërsa çfarë do të bëjmë në mandatin e ri? Do ta vazhdojmë mbështetjen për bujqësi si sektori kryesor i veprimtarisë në komunën e Rahovecit. Janë shumë njerëz që merren me bujqësi dhe ne do të vazhdojmë me subvencionimin edhe me praktikat e tjera të reja, pra do të kemi risi në politikat e subvencionimit të fermerëve tonë. Një nga politikat e reja do të jetë edhe mbrojtja e bimeve, mbrojtja e kulturave vreshtare e perimtare. Do të realizojmë një shërbim të avancuar që s'ka ndodhur ndonjëherë, po që ne e kemi të qartë se mund të realizohet, pra spërkatja përmes droneve e kulturave vreshtare, plantacioneve të vreshtave, po edhe kulturave tjera bujqësore, perimtare, në mënyrë që të bëhet një mbrojtje më efikase e bimëve, e kulturave bujqësore nga smundjet të cilat janë evidente. Tutja i tregoi projekte kryesore që do t'i çojë përpara në mandatin e ardhshëm, nëse fiton, gjë për të cilën është shumë i sigurt. Do të vazhdojmë me projektet infrastrukturore të cilat do t'i përmbyllim. Do të përmbyllet qendra multifunksionale e cila është duke u ndërtuar në afërsi të objektit të komunës, diku 3 milion euro, dhe aty do të ketë hapësira për kulturë, rini, sport, arte dhe inovacion. Do të kemi projekte po ashtu në shëndetësi, pra ne do të kemi për shembull risi në sferën e shëndetësisë, do të ketë që do të shtohet mbështetja për rritjen e fuqisë së komunës për të mbështetur pacientët tanë, ata që kanë nevojë me barna esenciale, sepse Ministria e Shëndetësisë vetëm 40% i plotëson nevojat për barna esenciale për qytetarët e Kosovës. Ne për 4 vjet kemi nda buxhet të posaçëm për barna esenciale, po të arrisim buxhetin në mënyrë që 100% sigurohemi që pacientët që kanë nevojë, pra të kenë barna esenciale mjaftueshëm në qendrën kryesore të mjekësisë familjare Dr. Faredin Hoti. Do të vazhdohet po ashtu me ekipin mobil që shkon i viziton gratë Lehona dhe fëmijët nga 0 deri në 3 vjeç, që është një shërbim falas që i ofrohet. Nëse tash e kemi 500 euro çdo lindje që ndon
në repartin e maternitetin në Rahovec, do ta bëjmë 750 euro deri në fund të mandatit. Po ashtu, do të kemi pajisje digjitale në arsim, pra tabela digjitale, do të kemi më shumë mjete konkretizimi, më shumë laborator në shkollat tona, sikurse do të kemi praktik me pagesë për ata që duhen me fitu përvojë, me fitu stazh, pra praktik me pagesë në sektorin publik dhe praktik me pagesë në bashkëpunim me sektorin privat. Pra do të avancojmë, pra do të përparojmë, do të rrisim përkrahjen edhe për ata njerëz që të përgatiten që të aftësohen për të përfshirë në tregun e punës. Ai premton më shumë mbështetje për sportin dhe rritje të numrit të bursave për nxënësit e shkollave të mesme. Kemi impakt shumë pozitiv në trajtimin e kontingjenteve, njerëzve me nevoja të veçanta, organizatat jo qeveritare i kemi përkrah shumë, sportin do ta përkrahim edhe më shumë, bursa do të japim edhe më shumë për nxënësit e shkollave të mesme, siç kemi dhënë për 4 vjet tash, do ta rrisim numrin e bursesëve për nxënësit e talentuar të shkollave të mesme. Ismail Latifi u bëri thirrje qytetarëve të Rahovecit që të dalin masivisht në votime me 12 tetor, duke theksuar se puna e tij flet vet. Ai u shpreh i bindur në fitore që në raundin e parë. I ftoj qytetarët e Rahovecit që dalin masivisht në votime me 12 tetor. Ata e njohin mirë edhe profilin e kryetarit aktual, po edhe punët e shumta e të vazhdueshme që i ka bërë kryetari në gjithë territorin administrativ të komunës Rahovec, veprat shumta publike, mbështetjen dhe kontributin në komunikimin e hapur, transparencën e lartë, transparencën buxhetore, performancën e qeverisje, pra janë argumentet shumta që ata kur të dalin në votime të vendosin se kush do të fitoj. Ne jemi të bindur që për shkak të punëve të mëdha që i kemi bërë, e vazhdojmë t'i bëjmë, për shkak se puna asnjëherë nuk o ndal dhe puna nuk ndalet, do të fitues jemi padyshim. Dhe po punojmë që të fitojmë me raundin e parë, pra sepse projekti është i qartë, vizioni është i qartë, është punë e dëshmuar e madhe që është bërë gjatë këtyre 4 viteve dhe besoj që puna do të vazhdoj dhe do të kemi edhe projekte të reja të cilat do të arrisin edhe më shumë kënaqësinë e qytetarëve dhe do të na bëjnë krenar edhe neve dhe qytetarët e komunës Rahovec si qytetarë dinitoz, qytetarë të vyshëm, punëtor dhe qytetarë që e kanë kryetarin edhe besoj që me 12 tetor e kanë përsëri të njëjtin kryetar, po punojmë që gara të fitohet me raundin e parë, pra pa balotazh. Nga sheshit që po e modernizon zemrën e qytetit, te vreshtat të sjellin verën më të mirë në vend, e deri te inovacioni në bujqësi dhe kujdesi për çdo qytetar. Ai e shet të ardhmen si një rrugë që vazhdon, jo si një historie që përmbyllet. Më 12 tetor, thirrja e tij është e qartë, të gjithë bashkë për ta çuar Rahovecin edhe më lart.